Se sita largojmë shejtani, se ta nxjerrmi pe jetës tonë, dhe ta bëna jetën e vetë, me kanë tonë mirë, po ju me mua. Sepse unë e kam jetën e shtrajt, edhe e kam këtë botë të shtrajt, sepse me këtë botë, nëse e menaxhoj mirë, nëse jam i kujdesshëm, edhe eci sipas mësimeve të Allahut dhe e largoj shejtanin sa më larg prej jetës tim, atëherë fitoj botën tjetër dhe lumturinë e përhershme në jetën tjetër. Mirë, kthemi te pyetja, domethënë për të vazhduar, se pse shejtani e ka këtë armiqësi. Fillimisht gjithë ata që na dëgjojnë, vëllezër dhe motra, betejën dhe armiqësinë me shejtanin duhet me kuptuar seriozisht. Vëllai, nuk ka armik më të madh në botë, edhe krejt armiqtë e botës që i kemi prej njerëzve, më mbledh nuk bojnë sa armiqësia e shejtanit për njeriu. Për ata Allahu në një ajet kuranor drejt për drejt i ka tregu muslimanëve, thot shejtani është armik i juaj, më armik i ketë. Ai 24 orë nuk din me mendu ndryshe, as nuk din me punu ndryshe, pos qysh me dëmtu armikun e vetë, që na jemi armiki tina, na jemi targeti sulmeve ti. E ta që thotë, Allah nuk e ndalen vetëm me katë, me në të regu se shqitoni është armikë dhe u kryrë një dur kryshë, jo, edhe jo merë në për armikat. Qa do të thotë, të më honë, kër e keti një armikë, i cili pritet në gjithdo ko më të befasu me sulme, ose me t'i gjithë pikat e dopt, ose me t'a gjithë momentin e dopt, me të sulmu, atër qa du të me bona, me të gatshme, gjendë nga dishmërije, e për ata Allah ne du të logarisim atë si armik. Edhe ne, pikrisht këtë më nështë, Allah e lërësuar dhëtë, shejtoni është armik ju, atër edhe ju konsideron armik ato, sepse kjo armisi nuk zhbohet, a bil madjas nuk zbehet, armisia e shejtonit. Kështu do më honë, Allahu ka dosht, e ka kiriu shejtonin me nefs ose me ego, që që ka dhe njëri ju. Do më honë, qështë fort e ka pos ego në shejtoni, sa që ka marë guximin me i thonë Allahut ju. Edhe këtu nisa jo problemi edhe armisia e shejtonit me njëri ju, si kërjes. Do më honë, halo, pa i klasifiku njerëzit musliman e musliman, shejtoni ka njëri ju në armik, musliman e jo musliman. Mirë, po normal pastaj, sa ma i mirë tjetë njëri ju, sa më në regull tjetë, sa më afër Zotit, armiqësia e shejtanit është më e madhe për to pastaj. E këtu nis armiqësia e shejtanit te kjo pik kur Allahu e urdhëron me respektu njeriu, edhe më porul me bosëjde kur e krijoi njeriu në para Ademin alayhi salam, këtu e refuzoi urdhrin e Allahut. Tash vesh mundon pak me mendu këtu. Të mos shejtani po i thot Allahut ju. Edhe po rebelohet ndaj Allahut, të cilin e nje për Zot, e din që Allah ai është e që e ka kriju, e din që ai e ka afatizu, ai i jep furnizim, i jep gjitha. Mirë po, pas gjitha këtyre të mirave, ka që shumë të mire që e ka bëllë Allah i lartësuar, edhe e merë guximin, njërë direkte, drejt për drejt, mu rebelu ndaj Allah, të me honë, jo, bane që të puni, jo, se bëj. Bon, është momenti kur shejtani, iblisi po flet me Allahun, edhe po i thot jo. E atëherë Allah i lartësuar, i thot për deri sa e refuzove urdhën tim, edhe dolen nga feja e drejt, në fejën të cilën janë melaqet, edhe në fejën të cilën do të zgjedhin njerëzit, do në përmes pejgamberve të tyre, dolen nga kjo fej, pabesimtar, jere në gatë, edhe do t'jesh në gjehenem për gjithmonë.